Për ju që jeni lindur në datën 5, 14 dhe 23 të çdo muaji, je femër ose mashkull, dhe në qoftë se do të mësosh karakterin tënd, talentet, si hyn para në jetën tënde, gjithashtu marrëdhëniet e tua, pak nga të gjitha fushat që të interesojnë të jetës tënde, mund të gjesh këtu në përshkrim të kësaj video. Mund të më ndjekësh këtu në TikTok për më tepër video dhe për më tepër informacione, gjithashtu dhe në kanalin tim YouTube në Flutra me Fat 333 dhe shpërndaj këto video për të ndihmuar veten tënde edhe mua që të mundem të jap më tepër informacione falas për ju që ju interesojnë. Me pak fjalë po shikoni përshkrimin poshtë videos dhe më thani kur jeni lindur ju ose njerëzit më të dashur të zemrës tuaj. Dhe në qoftë se nuk i keni parë videot e mëparshme, mund t'i gjeni këtu dhe në YouTube për ditët e tjera. Nesër do vazhdojmë për personat e lindur në datën 6 dhe më mbrapa. Të gjitha këto informacione janë nga harta e shpirtit, kontrata e shpirtit me ditën e lindjes. Për të gjithë ju që dëshironi më tepër informacion për të bërë komplet hartën e shpirtit vetëm ditën e lindjes, që analizojmë 21 fusha të jetës tonë dhe është një informacion që bëhet një herë në jetën tonë, 60 të paktën faqe A4, mund të më shkruani në Viber, Telegram dhe WhatsApp tek numri 0030 699 321 46 37. Ju dua shumë, ju falenderoj.